Zonja dhe zotrinë, mirëmbrëma, do të jemi së bashku në edicionin qendror informativ në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Tjetër skandal me dhënat personale, publikohen pagat e mbi 637.000 qytetarëve të punësuar në shtet dhe në privat, prokuroria nis hetimet. Presidenti Meta deklaron se publikimi i pagave është një skandal i përsëritur pas atit të patronazhistëve, opozita kërkon dorëheqjen e Edi Ramës. Dashamir Shehi shpall lëvizjen e re politike të quajtur Po për Shqipërinë, nisma synon të përfshinë opozitë të rinjtë dhe shoqërinë civile. Shoqatat e biznesit kundërshtojnë në unison liberalizimin e energjisë, dalja në treg të lirë shton kostot dhe sjell rritje të çmimeve. Do të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Të dhënat personale dhe pagat e mbi 637.000 qytetarëve janë tashmë publike. Burimet e paidentifikuara kanë nxjerrë në media listën, pjesës së cilës janë edhe punonjës të shërbimit sekret, të policisë së shtetit dhe institucioneve të rëndësishme. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për rrjedhjen e informacionit dhe ndërhyrjen e mundshme në serverat e sigurimeve shoqërore. Një tjetër skandal ka ndodhur me publikimin e të dhënave personale të qindra mijëra qytetarëve. Në media qarkullon një dokument i cili mban emrat e mbi 637.000 personave të punësuar në sektorin privat dhe atë shtetëror. Në këtë tabel tregohet emri dhe mbiemri i qytetarëve, numri i kartës së identitetit, vendi ku ata punojnë dhe paga e tyre e deklaruar pranë sigurimeve shoqërore. Ajo që rëndon situatën është se në listë janë deklaruar një pjesë e mirë pagave të punonjësve të shërbimit informativ shtetëror, zyrtarëve të policisë apo në punësve të institucioneve në të gjitha nivelet. Bashkë me këta janë edhe persona drejtues në kompanitë private, madje edhe të shtetasve të huaj që punojnë në Shqipëri. Publikimi këtyre të dhënave sensitive ka bërë që Prokuroria e Tiranës të nisë menjëherë hetimet për drejtorinë e tatimeve dhe sigurimet shoqërore, nga ku dyshohet se mund të ketë rrjedhur informacioni. Hetimet nuk përjashtojnë as mundësin që tjetë ndërhyrë nga jashtë në serverat e këtyre dy institucioneve, të cilat janë sekuestruar. Tashmë pritet që organi akuzës të kontaktoj me ekspert të fushës për të zbardhur skandalin. Lista e pagave, një dokument në formatin Excel, tashmë është përhapur në rrjetet sociale dhe aplikacionet të tjera, duke kryer një shkelje të rëndë të të dhënave personale të qytetarëve shqiptarë. Për këtë arsye, Komisioneri Publik për të Drejtën e Informimit dhe Mbrojtjen e të Dhënave Personale u bën thirrje të gjithë atyre që disponojnë këtë informacion të mos e shpërndajnë dhe qarkullojnë atë. Ky është rasti i dytë i publikimit të dhënave personale pas atij të patronazhistëve. Pas publikimit të listës me të dhënat për pagat, ka reaguar edhe qeveria. Në një postim në rrjetet sociale, zëdhënësi i qeverisë Endri Fuga shkruan se Ministria e Financave dhe Ekonomisë po e ndjek me shqetësim këtë ngjarje. Sipas tij, analizat paraprake tregojnë se nuk ka ndodhur asnjë eksport digjital i databazës së pagave për periudhën janar-prill 2021. Dokumenti, thuhet në reagimin e zëdhënësit të qeverisë, ka një numër të ndryshëm nga personat e deklaruar dhe është bashkimi i disa copëzave të ndryshme dhe nuk përmban të dhënën zyrtare që është emri i plot. Në reagim bëhet e ditur se Ministria e Financave dhe Ekonomisë po përgatit denoncimin zyrtar për prokurorinë. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta ka dënuar publikimin e listës së pagave duke kërkuar hetimin dhe nxjerrjen para drejtësisë së përgjegjësve. Ndërsa Partia Demokratike falsoi kryeministrin Edi Rama për skandalin dhe kërkoi dorëheqjen e tij. Madje sipas Ngeleda Libea, e qeveria ka përdorur këtë listë për qëllimet elektorale. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar për publikimin e listës së pagave të më shumë se 600.000 qytetarëve shqiptar, duke vënë dukje se ky është një rast palishmërie i përsëritur pas skandalit të patronazhistëve. Në një deklaratë për mediat, kreu i shtetit deklaroi se të dhënat personale mbrohen me ligj, duke i bërë thirrje agjencive ligjzbatuese të nisin hetimet e të vënë para përgjegjësisë autorët. Por më i ashpër ka qenë reagimi i Partisë Demokratike, e cila ka bërë përgjegjës kryeministrin Edi Rama për këtë situatë, duke kërkuar dorëheqjen e tij. PD ka vënë dukje se lista e pagave i përket muajit janar të këtij viti, pak javë para zgjedhjeve, e sipas saj është përdorur nga Partia Socialiste për qëllime elektorale. Edi Rama duhet të mbajë përgjegjësi për këtë skandal të përmasave të jashtëzakonshme. Si mbrojtësi kryesor, frymëzuesi kryesor i skemës së palishme të patronazhimit për blerjen e pushtetit, qeveria e tij ka ekspozuar ndaj kujdo
të dhënat të qytetarve përfshiv pagën dhe vendin e tyre të punës. Edi Rama do duhet të jap sot dorëheqjen. Partia Demokratike i ka bërë thirrje sistemit të drejtësisë të veprojë pa humbur kohë ndaj autorëve të këtij skandali. Kryeministri Edi Rama mblodhi ministrat për të analizuar 100 ditët e qeverisjes së mandatit të tretë. Në mbledhjen që vijoi për disa orë me radhë, secili nga ministrat raportoi në mjediset e vilës 30 për punën e deritanishme, objektivat e përmbushur dhe ato në pritje për të realizuar. Përveç raportimit të rezultateve të deritanishme, kreu i qeverisë u komunikoi antarëve të kabinetit edhe prioritetet për muajt në vazhdim. Në programin qeverisës, Edi Rama, si shtyllë kryesore, vendosi rimëkëmin e vendit pas tërmetit dhe pandemisë. Shtylla e dytë ishte mirëqenia sociale dhe zhvillimi i sektorëve të caktuar të ekonomisë. Po aq e rëndësishme në përmbushjen e programit qeverisës është edhe zbatimi i reformës në drejtësi, ashpërsimi i luftës ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kryetari i LZK, Dashamir Shehi, ka shpallur një lëvizje të re politike të quajtur Po për Shqiprin. Kjo platformë synon të zgjeroj kampin opozitar, duke përfshirë këtu rinin dhe shoqërinë civile. Sipas Shehit, ka ardhur koha që opozita të mos varet vetëm nga një individ apo një parti politike. Kryetari i lëvizjes për zhvillim kombëtar, Dashamir Shehi, ka shpallur sot një platformë të re me emrin Po për Shqiprin, duke synuar të përfshijë të rinjtë dhe shoqërinë civile në skenën politike. Shehi ka theksuar se në këtë situatë duhet zgjeruar spektri opozitar, duke shpjeguar se opozita nuk mund të varet nga një individ i vetëm. Sigurisht që brenda këtij harku nuk duhet ketë askush më monopolin individual, as si person, as si parti, që e zotron ky vetëm gjithë hapësirën opozitare, se shikoni se çfarë po ndodh. Ky është realiteti. Qofse duhet i mbami këtij realiteti, le të vazhdojmë këtë punë. Unë gjykoj që opozita ka nevojë të bëhet një hargu madh opozitar i lirë, ato që me gjithmonë duan lirinë, që bën gjurmë shumë sot për lirinë, për demokracinë, ku ka vend për gjithë. Brenda kësajt hynë edhe platforma. Iniciativa e Shehit vjen në një moment kur opozita është më e përçarë se asnjëherë më parë. Që prej momentit që Edi Rama fitoi mandatin e tretë, nuk ka pasur asnjë mbledhje mes krerëve të koalicionit opozitar. E përplasja mes Sali Berishës e Lulzim Bashës është i vetmi aksion politik që po ndodh në kampin e djathtë. Kryetaria e Komisionit Hetimor për Inceneratorët, Jorida Tabaku, akuzon majorancën qeverisëse se po refuzon zbardhjen e të ashtu quajturës afera e inceneratorëve. Sipas Tabakut, bojkoti i socialistëve është i pajustifikueshëm, pasi mbledhjet e komisioneve parlamentare vijojnë, edhe pse të hënën u zhvillua seanca e fundit plenare për këtë sesion. Tabaku paralajmëroi se nëse përsëritet kjo situatë, do të shkohet deri tek paditë penale. Majoranca, tha Tabaku, me bojkotin e saj po përpiqet të mbrojë personat e lidhur drejt për drejt me këtë aferë, duke nisur që nga kryeministri Rama dhe deri te zëvendësi i tij Arben Ahmetaj. Biznesi i madh kundërshton liberalizimin e tregut të energjisë, duke kërcënuar me pezullim të punës. Përfaqësuesit e këtij sektori thonë se trefishimi i kostos së energjisë elektrike do të reflektohet në prodhim dhe në çmimin e produkteve. Ata i kërkojnë qeverisë të rishikojë vendimin që prek rreth 7000 biznese dhe 150000 të punësuar. Të gjitha shoqatat e biznesit janë bërë bashkë për të kundërshtuar liberalizimin e tregut të energjisë që nis nga 1 janari vitit 2022. Ata argumentuan se çfarë pasojash do të sillte dalja në treg të lirë e mbi 7000 bizneseve. Shoqatat e biznesit shqiptare dhe të huaja, pasi u njohën me këto ndryshime, kundërshtojnë këto masa. Pasi ky ndryshim do të sillë si pasojë: rritjen e ndjeshme të kostove të prodhimit, të kostove të shpërndarjes, të magazinimit të mallrave dhe produkteve. E gjitha kjo do të reflektojë në mënyrë të paevitueshme rritjen e çmimeve të produkteve në tregu vendas. Rritja e kostove të prodhimit do të sjellë ulje të prodhimit, ulje të importeve dhe eksporteve, duke rezultuar në një tkurje të ekonomisë shqiptare, e cila do të pasohet me uljen e punësimit dhe me uljen e kontributeve dhe taksave. Vetëm kjo tërhes përmban mbi 150000 punësuar, që do të thotë që impakti, le të themi, në produktivitetin e fabrikave ose industrive tona, po edhe të gjithë subjekteve ekonomike, është shumë i madh. Komuniteti i biznesit kërkon që rritja e çmimit të energjisë të reflektojë vetëm pjesën e importit që kryhet dhe jo atë të prodhimit vendas. Nëse qeveria nuk do të reflektojë, sipërmarrësit thonë se do të përshkallëzojnë qëndrimin, duke nënkuptuar masa edhe më drastike
si pezullim të punës. Subjektet tregtare janë gatshme të përballojnë atë pjesë me çmim burse, atë pjesë që ne importojmë, qoftë importi është 18%, 20%, 30% apo sado që mund të jetë kjo vlerë sipas nevojave të vendit, por jo blerjen e energjisë nga hidrocentralet publike, të paktën për sa kohë ne kemi dhe një vendim të Këshillit të Ministrave që ka shpallur emergjencën energjetike në vend. Protestat janë, të themi, faza fundit e një ezaurimi të gjithë procedurës ose të themi dialogu që ne kërkojmë radh par, patjetër që nuk përjashtohet, ashtu siç edhe fazat e tjera dhe gjërat e tjera që mund të evolojnë. Në kushtet e krizës së çmimeve të energjisë që ka prekur tregun e huaj, qeveria vendosi të vijojë më tej procesin e liberalizimit, duke detyruar që mbi 7000 biznese të mëdha të paguajnë energjinë sipas çmimeve të bursës, që aktualisht këto tarifa janë të trefishuara. Pas këtij qëndrimi të shoqatave, Ministria e Energjisë reagoi duke thënë se do të analizojë kërkesat e biznesit për të patur një qasje pozitive ndaj tyre. Në ditët në vijim do të publikohet dhe cili do të jetë vendimi i ministrisë. Ndërkohë rritja e çmimeve nuk do të ndalet. Banka e Shqipërisë parashikon që situata mund të stabilizohet vetëm në fund të vitit tjetër. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se çmimet do të kthehen në nivelin e parakrizës. Shtrëngtimi i çmimeve është një fenomen që do të na shoqërojë edhe përgjatë muajve të parë të vitit 2022. Pasi inflacioni kulmoi në nëntor në nivelin më të lartë të 10 viteve prej 3.1%, Banka e Shqipërisë thotë se tendenca është vetëm në rritje. Kur t'i afrohemi i fundit të vitit tjetër, do të ndjejmë një treg me çmime më të stabilizuara, por ato nuk do të kthehen në nivelet e parakrizës, pra duhet të mësohemi me një normalitet të ri. Ka qenë një situatë deflacioniste, situata e viteve të fundit, dhe krejt papritur pas pandemisë, si pasojë goditjeve të ofertës, ne kemi një inflacion të rritur. Bankat qendrore përgjithsisht kanë menduar që ky inflacion është kalimtar dhe ne vazhdojmë të mendojmë që goditjet e ofertës do të balancohen gradualisht në muajin në vijim, por kjo nuk do të thotë që inflacioni do të kthehet në nivelet e para kësaj periudhe. Pra sigurisht që inflacioni do të vazhdojë të mbetet më i lartë se ç'ishte. Në deklaratën e politikës monetare ne theksuam, qëllim mbikëqyrës të theksoj që objektivi ynë prej 3% do të jetë i mbivlerësuar, pra ne kemi një inflacion në nivelin e 3.2%, mund të shkojë deri në 3.6% parashikimi, por kjo është për tu parë, këto janë parashikimet të cilat variojnë. Dhe në fund të vitit 2022, prapë ne parashikojmë që të jemi në objektivin tonë të inflacionit prej 3%. Edhe një herë tjetër, Banka e Shqipërisë vendosi të mos ndryshojë politikën monetare dhe të vijojë me normat e ulta të interesit. Megjithatë, Banka Qendrore po ndjek me vëmendje situatën për të ndërhyrë në çdo moment. Në varësi të nivelit të inflacionit, atëherë dhe Banka Qendrore do të ndryshojë kahun e politikës monetare. Natyrisht që në një moment caktuar neve do të fillojmë normalizimin e politikës monetare, do të përpiqemi në rast se inflacioni nuk do të ketë goditje të forta, pra do të jetë sipas parashikimit ton, do të përpiqemi të vazhdojmë me një politikë monetare lehtësuese sa më gjatë. Në muajin novim, një ndikim në lehtësimin e goditjeve inflacioniste pritet të jap stabilizimi i çmimeve të energjisë, që do zbus efektin e çmimeve të huaja në tregun vendas. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike në Vlorë zhvilloi të martën në mbrëmje disa kontrole të befasishme me qëllim dëshkimin e abonentëve që vjedhin energjinë. Aksioni nisi rreth orës 22 dhe ushtri në disa lagje të qytetit bregdetar. Drejtuesit e OSHE thanë se kontrolet në Matësa dhe në Rrjet do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, pasi gjatë dimrit vjedhjet e energjisë janë më të mëdha. Sipas tij, të gjithë abuzuesit, por edhe debitorët që do të kapen, do të vendosen para ligjit. Në ditën e parë të aksionit u konstatuan vetëm disa humbje në Rrjet, por nuk pati penaliteta. Kufizimet e vendosura nga shteti grek për shkak të pandemisë kanë ulur në maksimum lëvizje në pikat kufitare të Kapshticës dhe Kakavijës. Në ndryshim nga vitet e tjera këtë fundvit, duket se më pak emigrantët kthehen për shkak të detyrimit për të vaksinuar ose testuar për COVID-19. Bie në maksimum fluksi i lëvizjeve në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Sipas autoriteteve doganore, shkak janë bërë masat e forta anti-Covid të vendosura nga qeveria greke. Gjatë tre ditëve të fundit, nga kjo pikë kalimit kufitar kanë hyrë rreth 5000 shtetas, ndërsa kanë dalë 2746 të tjerë. Shifër kjo shumë e vogël krahasuar me ditët normale të qarkullimit në këtë dogan. I njëjti fluks pritet të jetë edhe gjatë ditëve të tjera të këtij fundviti. Kjo pasi në ndryshim nga vitet e kaluara, emigrantët pritet të shmangin ardhjen në Shqipëri për festa për shkak të kufizimeve të vendosura nga shteti grek.
E njëjta situatë paraqitet edhe në Kakavi. Rregullat e reja do të jenë në fuqi deri në datën 10 janar. Të gjithë udhëtarët, përfshirë edhe fëmijët mbi 5 vjeç, për të kaluar drejt territorit grek, do të jenë të detyruar të paraqesin tampon, pavarësisht nëse janë të vaksinuar apo të shëruar. Lëvizje të pakta ka patur edhe në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës. Gjatë këtyre ditëve, nga Maqedonia e Veriut kanë hyrë 4.817 shtetas dhe kanë dalë 4.785 të tjerë. Një grup banorësh të lagjes 13 në Durrës protestuan para bashkisë këtë të mërkurë. Shkaku bën punimet e nisura për shtrimin e rrugës Mbreti i Arbrit. Banorët thanë se punimet nuk po kryhen me standarde, pasi firma që ka marrë tenderin nuk ka bërë asnjë ndërhyrje për kanalizimet. Sipas tyre, lagja ka probleme me përmbytjet sa herë ka rreshje shiu. Dhe për këtë arsye u shprehën banorët, në rast se kanalizimet nuk ndërtohen, situata do të bëhet më e vështirë. Nga ana tjetër, sipas bashkisë, kanalet kulluese do të bëhen në një moment të dytë, ndërsa ato të ujrave të zeza do të bëhen për të gjithë zonën. Të nderuar teleshikues, këtu kemi përfunduar me lajmet. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë natën e mirë.